me një staf profesional dhe aparatur më të sofistikuar në rajon. Turbo Klinika dhën riparimin e turbinave të të gjitha llojet e automjeteve. Ne ofrojmë garancion një vjeçar për të gjitha punimet tona. Me përkushtim më të madh bëjmë balancimin, ekuilibrimin, gjeometrinë të turbinave të veturave tuaja. Turbo Klinika gjendet në rrugën e Gërmis, adresa Gjavita Meti, numër 5. Ne flasim gjuhën e turbos.